Por Neritan Cekën, shu që është nga ato mbas ditët për mos të humbur, se fotot që kemi zbuluar janë një thesare vërtet. Profesor, pa humbur kohë, direkt në galeri, në përmjet disa fotove, ne bëjmë rrugëtimin bashkë. Dhe foto është e prindërve, zotni të vërtet, po, që duket, ne i kemi ngjitur dy, për se kemi dy, në dy faze, ju i kemi kolaj. Duket babai me maman, në pas ishin luar, po themi, në Selanik, në fakt i ka bërë gjyshi Apollon Baçës, ka një lidhje me edhe me arkeologjin, dhe i kanë bërë pasta një udhtim arkeologjik. Do muajin e mjaltit, babaj dhe nëna ime, nëna ime jetonte në Selanik, ka lind, kishte lindur në Selanik, në komunitetin e madh shqiptar, Selanikut midis dy luftave, me njerë pas shëmbjes për endoris, Osmani ishën pronar të mdhejt tokash në Makedoninë greke, dhe natyrisht flitej shqipe gjithë familja, dhe babai shkoi e mori gruan në Selanik. Don Elbasanit në atë kohë s'para martoheshin brenda Elbasanit. Kishte një zakon, thonë. Dhe siç duket edhe këtu, bën muajin e mjaltit në Korfuz dhe në Athinë. Këtu janë ulur tek stolat e teatrit të Dionisit në Athinë. Ka dhe fota që ka dalë pasaj edhe në Akropol. Sa zojnë... Babaj kishte studiuar arkeologji në Vienë, kishte mbaruar në vitin 1930, këtu jemi në vitin 37, kur martua. Po nëna... Nëna ishte vitit 1912, po? Në ishte 12 vjetë mere se babaj. Po normal. Aristokrate, duke dhe nga veshja, duke dhe ndronte kostumet, këtu ke super moderne për konë. Janë në Selanik, janë gjithë kushërirë dhe mamas, ose me veshjet e gjyshe saj, që ishte një familje shumë e pasur. Po në Selanis... Vilat nga Përmeti dhe Ruslarët dhe Kërçakët nga Leskoviku. Këshu martoheshin për gjësi dhe vetëm qerdhja ishte në Leskovik edhe në Përmet dhe pasaj të gjithë eksportoheshin në administratën Osmanet kohës, pronat i kishin në Makedoni, në Thesalin greke, dhe atje i gjithë familje atje ka qenë. Dhe pasaj, pas prishës për andoris, një piesë, o iku në Turqi, ku në kemi gjetur pasarësit e familjes nga ana e babajt nënës, nga Kërçakët, ose u këthuen Shqipëri. Po në Selanik këto, se po flisim qëfar për pronat, se ju keni si familje prona shumë në Shqipërinë, zonë e Belshit, me këtar tëra. Këto pronat Selanik që gëzon të familje nënës, i keni marrë a këshu, apo edhe ato me kalimin e vite? Atje na i blokojnë mbreti, apo në kohën e luftës parë, po e dytë botërore, ne kemi dokumentat, i kemi marrë të ardhurat qëndej, po? Dhe në fillim të luftës së dytë botërore, kemi pas prona në Makedoninë, Jugoslave, nësot janë Republikën e Makedonisë Veriut dhe prapës kemi marë, janë disa bashkë me Ruslarë, si jemi bashkë, po janë 25.000 dynym ose 250 hektarë, së kemi marë. Së është pako gjë. Dhe është pjesë e Elbasanit, të më thënë, që tek Shqiptarë, tek Belqi, është një fshat i tërë, që ishte rreth 2.000 hektarë, u shpërndan rreth 1.000 hektarë, janë 1.200 dhe s'kemi marrë asë 1 metrë katërorë. Se thatë një gjëtë bugur që parë dhe eshe, e mbyllim që një politike, që të dy partit dhe të majtë dhe djatët të fundfare ishin kundër pronës. Janë, vazhdojnë me politikën e mbretit grek, që nuk do në të tipë, asë 1 metrë katërorë shqiptarëve. Dorim pak, me disa foto ke babaj, se babaj juaj ka qënë dërë arkeologët e parë shqiptarë. I pari. E, nuk do e thua, i pari arkeologë shqiptarë. Dhe thatë që mbaroj